magnezi mund jap 2 elektronë një atomit të oksigjenit, i cili ka nevojë pikërisht për 2 elektronë që të ketë një total prej 8 elektronave në nivelin e fundit. Mund të shohim se një atom magnezi dhe një atom oksigjeni janë të mjaftueshëm për të siguruar një konfiguracion të qëndrueshëm për secilin atom. Shkruajmë formulën e komponimit tonë, MgO. Shkruajmë ngarkesat e ioneve të formuara nga elementet individuale. Mg2 plus O2 minus. Transferojmë numrat tërthorazi duke lënë më njanë shenjët e ngarkesave. Ne fitojmë Mg2 O2. Për shkak se indekset e sipërme janë identike me të dy elementet, ne mund t'i lëmë ato më njanë dhe të fitojmë formulën e më poshtme, MgO.